Nadia. E treta herë këtë muaj që ajo fotografi shqitet. Nadia. Dhe ndodh. Jo në agjensin ton, Kevin. Çfarë do të thonin klientët tan? Që kemi shumë probleme me zgjedhjen e letrës ngjitse. Hey, bën mirë ti lësh numrat me mua. More vesh Kevin, provo të bësh nazë dhe do të përfundosh në rrugë. Ta hajt dreqi. U vonova për mbrëmjen e verës edhe djatit në klubin rotarit Patagonis. Do bësh kef sot? Është biznes, Kevin. Nëse vetëm mbar nesër mund të planifikoj një konferencë për fundjavë në lagun. Ma jep këtë. Mendoje mirë, Kevin. A lonely day, look out on the freeway. I can fantasize about the car I drive. Don't need the light on, I can find my way. It's been so long, now I have to say I'm going to California, gonna live the life, sipping on tequila. Se di për ty, ama unë për vete po filloj të merakosëm për jetën time. S'po kërkoj në një gjëtë madhe. S'dua të jemi pasur. S'dua të bëjmë i famshëm, dua veç më shumë gjallëri në këtë botë të madhe e të pa fund. Diçka, gjdoj që, pra në gjithë shka që ke gati për këtë javë, të lutem veç më jep një shenjë. Të lutem. Të lutem. Këtë do t'a quaja pjesë një rastësi të çuditshme. Oh! O zot! Zotria, mund na rekomandoni një vend veçantë të sezon mua dhe zemrësime? Alaska. Alaskën? Në Mars? Oh, faleminderit. Faleminderit. Më falni. Oh, më falni. Mund t'ju ndihmoj zoti Riskind? Ç'drejtim po ndodh me ty, Kevin? Ora e pushimit. S'ka vajtur ora akoma. E drejt, zoti Riskind. Ju gënjeva. Po iki. Po ju lë. Morti gjarë për dinak i fëlliqur. Kujtoni se duhet a bëj këtë pun pa kuptim të rjetën time? Vërtet mendoni se duhet një spostera në mur për vende që s'do t'i shoh kur? Të uis lule që s'do t'i ty mos kur? A, të ulem këtu. Në këtë karige e të shoh bythën që më trashet e trurin tim që më mplaket e të pres dita ditës deri sa të më shpërthejnë hemoroidet. Jo, unë nuk pranoj. Dua pak më shumë gjallëri. Ca aventur? Do t'a liashte, do t'a mbërthej me të dyja duar. Këtë mërthesh? Trashkimin time, pikërisht. Gjyshi im ka vdekur dhe më kalon gjithçka. Gjyshi yt? Ti e budalla, do të kthesh duke ecur këmbadora se do të më lutesh që të shpërndash broshurat për festën e falënderimeve. Gabojeni, zoti Riskind. Për herë të parë në jetën time, po ezi në këtë rrugë. Pa parë pas! Kështu, me kursimet e mia në xhepin e pasën e me kokën të turbullt, u nisa në atë që mbase do të jetë aventura më e madhe e gjithë jetës sipër. I'm on my way. Më keni humbur bagazhet. Më duket sa e pamundur, zotri. Mirë. Ai shini në ndonjë vend? Ha? Mirë, atëherë duhet të plotësoni këtë formular, zotri. Ha të blu me tre kopje bashkë me numrin e sigurimeve shoqërore dhe emrin e vajzërisë mamasuaj. Dgjoni. Mos u tallni me mua. Un jam antari i komunitetit të shërbimit turistik. E di si vjen këto punë këtu. Hey, hey, s'mund të futeni atje. Kevin Manley, agent ultimes, plasive!
Mirë pra o amal, u je futur. Hej! Dal! Dal! Të shojim sa do të rezistosh parroba në Alaska, Melli! Mos je shurduar gjë! Jo! $65. $65? A jeni mirë. A i ushqimi aeroplanit ishte i prishur. Lere ushqimin, ti e nga vesi që mëndur. Na të këtes në fundit që morit dhe shetheva gjamin me kokë. A edhe mos më qaj kokën. E kishte fajna i dreri brilopat që kaloj dreri? Me kuze. Dreri? Dreri! Unë nuk bash as një dre. Mirë se erdhe në Alaska. Ky e shoftimi me i keq që kam bërë në njërë. Prit pak, unë s'kam mulltuar kur. Ta mare mira. Torton, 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 torton. Ah, ky duhet jetë vendi. Mund t'ju ndihmoj? Unë jam Kevin Manley. Manley? Oh. Nuk di se që më kujton kjo emër. Ju më shkruajti një letër rreth gjyshit tim. O, sigurisht, hyr. Rehato si në shtëpim të ndë. I kam vënë këtu dokumentat e tua. Alaska, vendi rrezikshëm. Javën e shkuar, një çift i këndshëm nga Santa Fe, u sulmua shumë keq nga njëri i till. Po shëtisnin? Jo, jo. Po shikonin televizor dhe panin pica në motelin e tyre. Bëni shaka. O, befasariu e shpërtheu derën e tyre. Dhe zjarfiksit e shplanë dhomën me ujë tër ditën, që të pastronin atë që kishte mbetur nga ata. Po, po, po. E po tani, si shkoj ultimi ytë? Po ja, jo, dhe aq mirë sa duket. Një pastrues bore më përlau bagazhet dhe një taksisti çmendur desh më vrau. Kjo është e tmerrshme. Atëherë, unë, Walter Manley nga Nugget Bend në Alaska, shpreh vullnetin tim të fundit tek ky testament. Ja lë trashëgim pasurinë time të patundshme dhe tërësisht fizike nipit tim Kevin Manley, i cili do të merr tërësisht fizike. Tërësisht fizike do të thotë. Ai ka një kasolle në mes të 200 hektarëve moçale shkure, por pa asnjë vlerë. Trashëgimia përfitohet vetëm me një kusht. Ai duhet të marr pjesë dhe të përfundoj garën e përvitshme të slitave, të më tregoj mua dhe botës se është vërtet një Manley dhe pasardhësi im i denjë. Çfarë do ai që të bëj? Të drejtosh një skuadër qenë, shprej këtu në nom. Ku është ky vend? Në veri perëndim, gati 1000 milje. Kuptoj. Kur organizohet saktësisht kjo garë? Të hënën. Po sigur të kthehem vitin tjetër? Kam frikë se nuk është e mundur. Testamenti duhet zbatohet brenda një viti nga dita e vdekjes. Ndryshe konfiskohet gjithçka. Kur vdiq ai? 11 muaj e 21 ditë. Ju... Ty të desh gjitha jo kopër të mgjetur, e? Më le saktësisht 28 orë për të përgatitur për sfidën më të madhe të njerëzimit në këto anë që unë nuk... Prit, prit një sekond, partner! Kam punuar shumë unë që ti përfundoj gjithë këto. E po një paltuar kam, e ato i ka zënë morthi 7 herë. Më falni. Duhet me ndohem të sa për këtë mirë? Me reshtruar djallë. Mos dini ndo një vënd ku mund të qëndroj, he? Tek dreri Baltës, më njëzi shkëllqyër. Mos i hani fiqtë.
Jemi parë diku. Ndoshta jo. Të gënjen mendja nëse kujton se do ta përfundosh atë garo pinjoll. Kaf me slidhën e qenë. Hey, Kevin! Kam edhe diçka tjetër për ty, djalosh. Ç'është ajo? Po ja, gjyshi ytë ma dërgoj e më thatë ta jepja nëse kaloj e këtej. Ah, bukur! Anchorage po bëhen përgatitjet e fundit për garë. Me një numër rekord konkurruesish, kjo garë do t'jetë një provë jashtëzakonisht e madhe, qëndresa e guximit. Dëgjoni, këta tipa janë të çmendur. Tjetër, një birë të këto. Lere fare, më mirë. Gjezëm një whisky me akull me rushtë të zi pludem. A mund të t'jap një pije, Boni? Ne të para përqej të pi benzinë, se sa të pranoj pijen të ndër. O, nuk i flita që një shoku konkurenta, hajtë drejqë. A, kuptova, ti nuk do t'garosh këtë vit, e gjeta. E, po pas asaj që ndodhi vitin e kaluar. Sa keq më vjen t'a dish? E, qmimi $30,000 të bën pun të ko, e di e kuptoj. Por, ndoshta ti nuk e ke problem, a shumë t'fitosh parat. Në të njëjtën mënyrë si që fiton të gjyshja jote, ha? S'më vjen tur për aty që bën të gjyshja ime për të jetuar. Ajo dhe vajzat i kishin ngjitur një notë gjyshit tënd. Do ta dish cile ishte? Parker Volsraku. Në rast se nuk e dish do të thotë atë. Inca. Mikroskopi. Volsrak. I parëndësishëm. I vogël. Ka në një gjë për të qeshur? Si quhesh ti, ormik? Kevin! Kevin, ne jeti bukurosh? Alo, ka parë! Ka nudet qfarë? Është një komunitet i vogël me banore heterogjen që se një pjesë të vogël të zonës Los Angeles! Los Angeles. Ma mori mendja. E po mirë zoti diell gjithkohës. Sa po fitove shansin për të marrë pjesë në një nga zakonet e vendit ton? Unë s'kam fituar kur. A ke dëgjuar ndonjëherë për hedhjen e batanisë në ujë? Turbo. Ujitët e bënin përshuar balenat në largësi. Vërtet thua? Po sot amane e përdorin për të mësuar të vojve respektin. Gati! Shikoni e bëri grove, shikoni! Hajtë të dy qëra zgjidhëm nga një gotë! Do të shkër shikundi? Si ndihesh? Ja mirë, o për plaza me hundë. Do të kaloj. Aq më mirë, kam gjitha të drejtë që rrugë për të bërë tani. O, vërtet, këndër mund të marshosh? Jo, me këmbë. Me slit. Me slit? Po, a ke parë në njërë që e në uqër e gjera që rëshqasin? Në gardë në Sahanës. Ti me ndonë se nuk është ide e mirë? Dë thoja që ke një munges arsye befasuese, për një kosisht shumë të hishme. A me do top, me dorë në zemër, kjo ide është fare që më ndorës. Oh,
Po mirë. Dhe gjo, unë si jam budala mirë. E di që është një provë jashtëzakonisht e rrezikshme guximi e qëndrese. Por, kjo mund tjetë ajo që më duhet në këtë qast. Ti e di më mirë. Gjithsesi do ta mendoj mirë. Bën mirë. Rof që më përcolle. Natën. Shërim të shpejt? Pa. Qopsh mirë. Pa. Vizita hu. Natën! Kontrol. Menli një, dryni, zero. Ups! Funksionoj! Më dukë sigur hapa thesarin e Aladinit. Naturisht, jo aq i pasur. As pak i pasur. Ishte veç një tuf kujtimesh me pluhur. Pa pluhur, ama. Ha! Hej! Ska! Mundësi! Gjysh i kështu? Ej, idiot! Mjaft qëllove! Më falni! Wow! Pas kam bajtur ditar. Ditari Walter Manlit. Ai poshtri i pazoti tradhtari a Ivani Livingut u përpoq të më vithe arin dhe desh më vrau. Ja ku e ke. Ushqim me kalori. A mund ta marr me vete, ju lutem? Mirë më njësë. Përshëndetje, kev djali. A fjetë e mirë? Si fëmi. O, zgjove gati të zdo të orë dhe qave. Digjo, e mora vesh të ndolli natë në kaluar të këpari. Në regull. E, për fat djem si shin vërtetin atosur. Specialiteti tyre zvaritja pas plitës dhe... Pa të shohim? Që është kjo gjë? Ky është një qark për njerëzit. Në këtë periulla i vendoset thell në dëborë. Dhe po shkele në vëndin e gabuar. A u mendove në pak për garën? Garën? Në fakt ndenja deri vënd duke lexuar ditarin e gjyshit. Qi historira? Aventura të pabesueshme dhe rreziqet të mëdha. Munges letre higjienike, unë s'do të mund të krahasojm kur me të. Them se ke bërë zgjedhjen e duhur. Por s'dua që ti kësh duar bosh që këte e djalosh. Sikur të të bëj një ofertë për tokën e gjyshit tënd, si të duken 5.000 dolar. Ofertë bujare. Si thua të shkojmë në zyrën time, e heqim qafe këtë punë. Më falni, zotit Orton, më keq kuptuat. E di që s'do të mund të krahasojm kur me të, por ditari ti më bëri të kuptoj që s'kam rrugë tjetër dhe duhet i plotësoj dëshirën duke marr pjesë në garë. Ky është fati im. Çfarë është? Fati im. Funerali yt. Do ta shohim. Atëherë kthehemi tek plani B. Cili do qoftë ai? Hamburger Trenik, du gëtë të gjithë të gjithë! Hej! Hej, ti! Qëfar drejshë bën? Si ku ca? Më vjen kuqë? Më vjen kuqë? Të vjen kuqë? Të vjen kuqë?
Fjala tamam është keq. Do të pendosh rënd djalosh. Qente mi ushjen me një dietë të kontrolluar me kujdes. Çerdha ashtu vjedhur asi. Bolli ushjeve me plera. Për ka punon ti? Për askënd. Për askënd. Budallaja mun. Bën mirë të qëndrosh larg ne, amerikani vogël. Ndryshe do të psikulloj bythën të duket si flamuri britanik. Cila byth? Prapanit. Çfar? Prapanit! Oh, tresh! Duhet të shkoj në Angli. Uroj të më lën. Tjeta dhe njëherë. Ç'kemi? Sa po u registrova? Do t'a bëj. Mrekulli. Marzi, po. Mrekulli. Edhe ti do garosh? Pa, si ç'duket. Se pas ke dhe aq me qef. Ose do t'garoja, ose do t'flija me administratorin. Them, se ka dhe një mënyrë tjetër për t'larë borgjin. Ned, më mirë shkoj pastroj dëborë me lopatë, se sa të ndjej duart e tuat pisa në trupin tim! Zgjedhje e zorshme. Tërejqit! Që jibi në kokë? A i është Carteri. Ishte me Mountis, po e përjashtuan. Është një rikeq, qëndroj largë. A kujtoja se kanadezët ishin të sjellshëm? A i është Anglez. Duhet të regjistrohem. Prit pak, duhet të të kërkoj një nder. Qfar? Po ja, ti ditë e cësh me slidë, ndaj unë thashë se mos ndoshta... Jo, kam më pak se 28 orë për të bërë gati skuadrë. Atëherë unë kam më pak kohë për të gjetur atë. $1,000! Kesh! Shumë mirë. Gjeta komet, qenë dhe pajisit dhe jam dakord. Mrekulli! Mos haro! Udhëtimi më i gjatë fillon me një hap të vetëm. Po, edhe rënja me kokë kështu ndo. Mos ki me rak! Unë e di mirë se ku po shkoj! Do ta marr këtë. Slita, pajisje dhe tendës, prit pak, më ngon të qka. Gjent! Zoti Thornton! Çfarë surprize! Boll me ato gjepura mirësjellje angleze! Mirë, qëro, jam i zënë! E të prove! Mirë, që mund të bëj për ty? Kështu po, djalosh. Kam një punë për ty, Carter. Më vjen keq, po jam pak i zënë me një garë me slita. Ndaj bën mirë të kthesh thëmrat nga bajat edhe të shkosh në djallë. E të prova. Hidh një sy. Prit pak. E njoh këtë kaqolin tu. Kevin Manley, por gjon gjithçka për këtë garë. Duhet kujdesesh që ai të mos e nis fare. Kevin? Bijem dakord për këtë. Absolutisht po, zotit Thornton. Unë jam Sanchoja për Don Quixotin, Churchilli për Rooseveltin, Athena për Romën. Do të gjesh belan, po se qepe gojen. Dhe kësa rale mos e djalos. Shumë mirë atëhere. Pacim. Batakqi i ndyrë, jaqie. Mirë, bëni kujdes me të. Në regull, Miriam, në regull, gjirës djathas, ha majlas. Kevin, po më gjën mua? Po, naturisht.
Mirë, mos haro, qeni i parë bën si thua ti, të tjerët bëjnë si ai. E kuptova. Sytë e ti janë këmbët e tua në shtegun e dvorës, ndaj, dëgjoja ta edhe do ta kuptosh kur janë të vezi. E kuptova. E kuptova? Atër shko? Roku, roku, roku bëjnë, qenë të roku lisen. Marsh. Të rendin. Rendi, rendi. Mirë, tregoju që je shefi, qartë? Krisen i vrapit! Si ndihesh? Mirë, vërtet. Vetëm se kam një dhimbje therëse tek topet. E di, s'mendoja që do ta thoja këtë, por ti e kapër shpejt. Përveç incidentit me pemën e kam fjalën. E po, pata një mësuese të mirë. Kjo gjë nuk mund të mësohet. Është sikur sikur ta kesh në gjak. Më kupton? Është si trashëgim nga brezat. Keni kohë që e bëni këtë gjë? Po, them Livingutët jetojnë këtu prej tre brezash. Mos the që Livingut? Po, stërgjushi im erdhi këtu në vitet 30, në fundin e entheve të art. Livingut. E pa besueshme. Shkojmë tani. Prit pak. A je mirë? Është e bukur, apo jo? Mos godzoni, t'ja jetë një sytë. Meni një sy gjumë, mirë? Unë do të shkoj të kërcej. Jeni quna të mirë. Mos më prisni zgjuar, quna. Unë do të kthehem vonë. Calling all you cowboys, these ladies wanna date. We get up every morning at our desk by nine. Work our fingers to the bone up till quitting time. Sonja të nderuara, apo kaloni mirë? One of Texas to stay until we're in the trains. Want those city slickers under innocent. Hey, Kevi, ku je djadosh? E kishe seriozisht, ha? Kur një menli vendos të bëj diçka, ai e bën. Kujton se e forca duhet të marr birbë? Unë po respektoj dëshirën e njeriu të nderuar. S'ma hamëndja, jo. Them se do të shkosh të qash të mami sa po të vrasësh pak dorën tënde të vockët. Se kam zakon të bëj këti gjë. Vërtet? Qëtu asikur të shkojmë dhe të aprovojmë në qast. Ishe ata djemë të atje? Po lozi një loj, hajde shkojmë dhe ne. Deep inside our loyalty lies with our dreams. Our roots are both new ties. E njimi të gjithë djaloshin nga qyteti, apo jo? Të si. Tani kjo loj faktikisht quhet kush mund të angull të rjelin më thellë në dras, por vetëm me duar. Parker, tregoja pak si bëhet. Kjo do t'ishte knajsi për mua. Jepi mik! Jepi mik!
Do që ta provosh? Mirë pra. Sa keq më vjen për ti, Manly. Theu në shtëpi, Kev. Theu në shtëpi. I wanna call you, but I don't know. It's been so long, I should let it go. Wow, ti dukesh ndryshe? Edhe ashtu. U bëre gati për nesër? Jam më gati se kur. Dikjo, ndoshta s'duhet ta zëmë në goja më mbrëmte Bari Parker i tha diçka për garën e vjetshme. Mos ti mos u lëndove gjë apo çfar? Ja. Jo, nuk ndodhi ashtu. Unë e pata fajin vet. Desha të dilja shkurt për mes honit djallit. Desh lash kokën. O zot, më vjen keq. S'ka gjë. Thjesht të trëmbe. Do m'kaloj. Dëgjo, dëshiron të trëmbesh vërtet? Pse s'provon të kërcesh me mua? Kishim mangut, një bukuroshe që të rejgjë vëmëndjen. Kjo mund të bëjt që ndroj. Duhet rindi këtu. Tani këthem. Bos urinonin bi benzin. Këtuar, jo urin bi benzin. Hajde. Hajde, tani mos përni më lave. Hini brëndo bastard, atyrini ju martë të djali. Ju martë. Gara e zotit, Manly bajti në djallë. Çfarë dreqin bën ti këtu? Është i kërcim dy hapash me një kryqëzim të flutur. Ore, hajvan! Mirpo, nuk të thash që ne nuk duhet të na shohin bashkë. Oh, dreqin më fal. Po sikur Manly ta vëre. Dreqin! Tash më na ka parë. Ç'do të bëjmë? Ndiq lojën time, qartë? Sito që të jetë. Qarë është këtë budala lërë kitarë që po thua? Më fali, qëfar thot? Më zvalë, kjo është mënyra që ju të vinin loja, po keni ndojnë problem tjetër? Oh, më duket se po exageroni, o? Ah, ju djemë të anglesë, dihet. Jeni të gjithë një tuf perverse shmiran, dhe ju të tjerët që po kërceni, kujdes mos ju afroni shumë të tipit. Kështu s'do t'i shkoj më ndërmënd të afrohet pas gjinsëve të mija. A mund kërcim bashkë, Rushi? Lëri këto fruta e ti, se s'kërcen me mua. Oh,
Më lërë ta kuptoj, ti nuk do të kërcesh me një Parker, ama ishe shumë e lumtur të kërceje me një Manly. E kështu është? Çfarë? Ti! Prit, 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 poni, prit! Do të të thoja! S'ma the se dje që zdo të janë di më të! I ke gjunjët me kunga! Mendova se mund të bëheshi miq! Miq! Na duhet e shkuara për të prishur misin! Gjëshin të vrau, gjëshin time dhe la gjëshin time vetëm! Pas ju të ardhur duke të duruar, pas si duhe që në bjetë tënde! Sa shfar e vërtet! Jetëm ati të arin e gjëshin tim! Gjëshin ju të pëj ma shumë të dy! Ashtu a? Për përmi që të të them se ajton dhe të merë të arin! Jo me ja! Të shkon dhe në Tahiti! Nuk kemi më punë bashkë, Manly! Dhe dje mirë se po të bashkë t'ja aprohesh pisës, do të bëjt pendohesh që nuk shetë më pushimën Kanuga Park! Në fakt thuhet Kanoga! Qnat. Në fillim një lidhje ngut përpije të ma kthej kokën në zbukurim për kapakun e makinës. Pastaj dikush tjetër djeg tër gjërat e mia dhe vjedh qendë e mi. Që po dorëzosh. Që drejqin duhet të bëj unë. Zdia ke vërre. O s'ka më qenë. A s'lit. Edhe kur une Franku ju njitëm shtegut, as nuk hëngrëm, as fjetëm 5-6 ditë rrazi. Su dorëzua, mama. Pa, për kishit mjete, ama. Ne do t'ishi me gjurëzvar me thonjë me dhëm. Një mimilje. Kthe unë e shtëpi, Kevin. Se ma thonë të gjithë këta. Ti nuk je më një pijim. Ta tregoj unë ty. Do të garoj edhe si kur të më duhet të eci me patina me spango. Mblidhe vetën, djalosh. $160. Hey, Kevin, prit pak. Jo, tani, Livingut. A, tani, e mora vesh për zjari, më vjen vërtet kesh. Oh, vërtet? Unë them se ti ke gjithë arsyet e mundshme për të mpenguar që të garoj. Ha, tani, kjo është qesha jate. Vërtet, si jam fare dakord. Ti e pikër ishtë ashtru si gjyshi ytë. E lik, të rathare, e përbjes. Oh, vërtet? Po, njësoj si e i plakush. Vesh se ti ke alamet gjokësi kurse jo. Mos më dil më për para, Livingut. Oh, pa me ratë fare, ashtu do bëj. Dhe ta marë. Qenë është ajtë? But baby, I've got this notion. Po, mund ta marrësh, po si pasim të duhesh. Mund ta marrësh, mund të duhesh. Po, mund ta marrësh, mund ta marrësh. Lërë se komplet. A vashtë e! Mikër e pirdu! Am hajbut! Try what you like to break for me. Pa e $35, mikët. Na fësorin.
diskonet një dolar. Just one last time. Që do të kryqëzoj gjuhën me ty, do t'i dita e ku do t'lotë të tatën, marrë shtëpin, makinën e diskun e Marvin Gaye, bibilosh. E po mirë, besoj se do presh shumë gjatë, apo jo, Rushi? Po. Shqirë më vonë, zemër. Po, ashtu si që ngejti slitër? Shumë, shumë më vonë. Qu, më fali. Oh, mirdita. Një anglez beqarë është një shans shumë i rallë. Wow! Hey, hey! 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 S'është në botel, askur se ka parë. S'kemi pse shqetësohemi më. Ashtu thua, ha? E sakt, tani të lutem dua paratë mia, se ndryshe nga ju amerikanët dhe nuk jetojmë me huaj. Si të drejqin keni arritur të kryoni perandorin më të malen historinë e botës? Po, sepse kishim primërie dhe guxim me shumicë. Si atë botë katë? Ne flasim me delikatesë, po kemi një shkop të madhë. Nëse s'na dëgjojnë, fletë shkopi. Është fare thjeshtë. Dhe ti e quan a shpërsi këtë? Ta them unë që është a shpërsia. Kur isha 8 vjetë që lidha një kastor pas... Melli! Dhe... Melli! Kevin Manley, ju lutem paraqituni ndryshe do të skualifikoheni. Nisu! Nisu! Nisu, ju thash! Mirë, nisem! Mirë, pra. Do më thotë kush se që po ndodhë këtu? Ej, mikë, nisu, dryshe i që më njanë. Pushim! Quna, digjonë, e di që keni frikë, edhe unë kam. Qëfar do që të nëndodhë, do t'jetë më mirë se jeta që bëni deri më sotë. Shkojmë tani, gjallolonë. Po, keni të drejtë. Jepini, jeni të lirë të qëshni. Po, unë s'po e bëj për t'u zbavitur. Po, e bëj sepse një buri math, një buri respektuar, që është gjyshi im, me kërkoj të provoj, që unë jam një Manley. Një madhau. Jo, një Manley. E ç'është një Manley? S'është asgjë, është mbiemri im. Ne bajta shumë e brejtë kote. Kush foli? Kush foli?
Ju lutem, mund të niseni. Zotërinj! Disney, motorët tuaj! Tani, ja pe paisit, a i njeri është toç fare. Lërë ma mua në dorë, Marion. Mos më thirë më kur me atë emër, Marion. Unë se përdor atë asë emër të dytë. Po, bëj mirë të përgatitem, mos e vritë më njën. Ashtu si të maunti, gjithë një kapat të gjithë. Mua nuk më hynë në puni jetë ajote seksuale. Ti vetëm kujdesu që Manly mos përfundoj garën. Më falë, së të dëgjova si fjallë. Si ishte e puna e të folurës me delikates dhe mbajtje së shkopit të madhë? S'do t'a përfundoj kur garë. Është e qartë? Kristal! Rok! As kjo e mërë së më përqenë. Di që më bërdini quna, po tani do të përgatis ca ushqim të ngrohtë. Numra, do kruesh me mua. Këta Amerikanët, s'di të përdorin aso patër. Humori holandez. Si ishte ajo loja e fjalëve kur kërkon të talësh me dikë? Më falni zonjush, pa... Zbavitem ca. Prit pak. O, bir, kurve, e fshe arin. Ha.
kushesh aty? Cât treci, capuce american? Sujum. Është ftohtë, ama ju jeni qenë, keni gëzofë. Ah!
Çfarë ke sjell, kryetar? Një tjetër debil i ngrirë në dëbor. Mos ma vish me zor fustanin, mami! Ja! Ja, të rozi! Ja, rozi! Rushi vogël, si është? Ka kaluar në tokën e dëborës atë. Atëherë duhet të lutem i diellit që ta nxjerr akullin nga zemra e tij. Duhet atë, Leila. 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 Pra nuk është kthyer mbrëmë? Jo, zon. S'është pa yt Living Good? Jo, e di, po. Mendli ishte debil. Kjo gjë pritej. Po. Dështaku i vogël. Mos e quaj ashtu. Sa e zjarr. Bukur fare. Po, bukur fare. Me zi pres t'ju takoj në luginën e vdekur, zoti Torton. Shtetet e bashkuara zero, ishujt me skepter nja. Duhet të ngjallësh përsëri, Kevin Manley. Kush je ti? Unë jam Trasta e Kuqe dhe këto janë vajzat e mia. Doka, Era dhe Prushi. Unë duhet të shkoj me to, ha? Është pisa u dhëtimi të shenjt? Juhu! Vrap, vrap! E patë edhe kjo punë. Urin gjallë! Rasta e Kuqe, faleminderit. Faleminderit. Jo, s'mund t'a pranoj. Keni bërë kaq shumë për mua deri tani. Thotë se të tëra gratë do të shmonën pasteje, nëse e përdor. E po mirë, me që ngulni këm, faleminderit. Dëshime prapa, po jo? Shpirë të ratan janë lidhur në përëndra. Ose më qo një e-mail. Nisu, Kevin Manley. Marsh! Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Të pëlqejnë ushtarakët? A vdiq ai? Plotësisht. E pe trupin? Në fakt, jo. Jo plotësisht, jo. Jo plotësisht? Po, po ky është thelbi. Trupin do t'ja ke ngërën ujqërit, ndoshta korbat. Je i sigurt? 100%. Ç'të intereson ka shumë ky Manley gjithsesi, nëse s'të bezdis që të pyes. Nuk më bezdis që po më pyet. Po të duash mund të më pyesësh përsëri, more vesh? Marsh! Hey Kevin, të lumë, një dole. Të lumë, të lumë. Përsëri e njëjta historie. Jo Britani e këtë prishni gjithçka, pastaj u alinin dorë Amerikanëve të ndrejtin punë. Do të merrem vetë me këtë çështje, Carter! Jo, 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 fytyrën! Të lutem, jo, fytyrën! Makuze, fytyrën, të lutem, jo, va! Mos, fytyrën! Kevin? Bonnie? Qënë kënë gjallë? Oh, sa mirë! Doja thoja, nuk më intereson shumë. Sigurisht që jo, pse duhet. E pra... Të vjen keq? Keq? E pse të më vjen keq? Barun baterit, e? Zoti Torton? Arrit e pra në luginën e vdekur! Do të arrinë në nëmë! Ta shojmë, po! Shlumë, falenim derit, Marion! Sa po gëllëti dhe gjysën toni ka qërsh!
observon vetëm një gjë. Shpëtoj se më ka. Vipra. Porta. Duaj pra, duaj. Më falni Gjuna. Isha bërë pak kaps. Në është në le ushimi qenve. Më shbëpshin në tajnot. Garuam drejt Perëndim. Ditët shkisnin si akulli nën patinat tona. Unë e Qelpsi, Kalorsi, Valprici, Rrugaçi, Ngjitsi, Floku i Dëborës, e Gjegjeza. Ndalonin vetëm të hanin. E të pinin. E me rast e përpikishim edhe të zbrazesh. Ishim në një ritëm e të tjerë, pavarësisht rengjeve që na punonte nëna natyrë. Sepse se kam të qartë si na e punoj herën e fundit, por ne vazhduam rrugën. Vazhduam rrugën dhe pa ebër. E unë fillova të lidhesha me qente mi. E ata me mua. I parandjejmë të lashet para se të ndodhme. Kështu fituam respektin e njëri tjetrit pas tërë atyre mundimeve të mëdha. Deri sa u bëm një. Vendi është i zënë, Parker. Sa e mirë që je, Bonnie. Edhe do të bëja be që ishe pas meje në pikën e kontrollit. Si e ke halin? Po nxehesh sa për paratë e çmimit, a? Ato para janë të mia tash më, Livingwood. Po, ama këto do ta shohim apo jo? Kërkon gjë tjetër? Po, ndoshta edhe dua. Atëherë thuaje edhe mu hiq qafe. E shpresoja shumë se do të fitoja ndo një puthje facjellëse. Zbesoj se këndër mund të më përdunon shta një apo jo. E po, me që thua kështu, ndoshta po. Vjetë mu suk qërë, të shkërau! E zhida dhe vetë këtë punë. Sigurisht. Ke dëgjuar ndonjëherë për bombardimin me kafe të Kanoa Park? Turbo. Ndoshta kësaj herë do ta mësoj. Mos e kruaj me Menlin. Edhe me një living. Duhet betohesh. Oh, duhet shkoj. Kevin? Ke
Kevin? Kevin? Jam mirë. Veç pak... E kupton vetë. Çdo gjë mirë. Sigurisht. Doja të të falenderoja për... Arru e fare. Sa e shishme. Po fillon të fry pak, a? Po, e di, më vjen keq që e ka fajn ushqimi qenve. Do me thëm... Po... Futemi brënda? Po, mirë. Rafsh. Do është më mirë. S'të paguaj që të mendosh, Carter. Besom, prika është kyqi. Ecë këte i birë botjali. Pa përfytyroj e boni, një sënduk plot me arë, qëri i haruar diku aty jashtë. Ti nuk e beson këta, apo ja? Pse jo? Sepse është veç një histori, Kevin. Nuk ka, Flori. Jo, ka. Gjyshi ime ka groposu bashkë me gjyshin tëndë. Po si, pra. Ku është harta atëherë? E kam fshehur hartën në një vend pranë zemrës ime. Ha! Ha tani, Kevin, thesaret groposura, shenja misterioze. E gjeta. Po sikur ta ketë fshehur hartën në kasolle, kjo është më pranë zemrës. Do është ta e ka vizatuar në prapanit zvendodhin e ti edhe jo afrësht. Po. Shumë komike, jo e kam seriosisht. Shkojmë të kontrollojmë në kasollën e ti, gjysma e saj takon ty me të drejt. Më vjen keq, Kevin, nuk kam kohë të dalë të gjuaj thesare. E po nëse e gjej unë, gjysma të takon ty ama. Vërtet e thua këtë? Do doja shumë të ta jepja. Temi u trëmbën nga diçka. Prit! Duhet them, pak frik ju bën mirë për... Të veç! Prek, por... Mos do një brizë borç. Kjo ishte frika. Frika ishte kyçi, po të them. Po jo, Karte. Tortoni, po mundohet të më vendoj të përfundoj garën. Përse? Se di, për arin ndosha. Do shkoj t'jedh një sy kasolle si qyshit. Dhe veç pak milje në veri. Eja me mua. Kevin, pra t'je s'ka Flori, dhe mua mduen vërtet para veç mimet. Në kuptoj, Boni. Pa qfat. Forca, Gjuna. Pa qfat edhe ti. Zotimath.
Nuk duket si shkurë e moçalishte, zoti Thornton. Hey, Gjuna! Vështro atje ngjitës. Shiko atje flokbore, është shtëpia e gjyshit tim. A nuk është e mrekullueshme? S'ke qenë yll bota e gjysh. Tani po e kuptoj ku i t'i ngjaj. Au. Hey. Hey, që nga mun? Ja fotekat me atë punën e frikës. Oj, pranoj që ga bohesha. Dinamiti është kyqi. Haj, njësa është nëzit. Falni, erdi ore kakës. Shtu, po vjenë. Ma jepa të? Sa vlenë të vërtet kjo tokë, para përsisht! Kam pritur një kotë gjatë për këtë ditë! Atër, të pim një gotë, apo jo? Po! Qëra s'ti? Kevin! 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 Jam këtu! Kur dhe njerë, asë njerë, se jam zbrazur kështu. Bonnie! Ti u këtë dhe për mua. Ska gjë, Kevin! Jo, ska po si. Është mrekullueshme. Fantastike, Kështu duhet ishin dhe familje tona. Në rregull, mjafton. Jo, dhe një tjetër po qefim. Kevin! Thash zotin. Shkolla, unë po bëj gati qenë. Më vjen keq, Boni. E argjova kohën të ndë të çmuar. Për një ndër koti, të një gara është në rezik. Nuk prishpo. Jo, do bëj gjithë shka që është e mundur që vetëm ti ta fitosh garen. Do të të rejtë vetë slitëm, po që nevoja. Do ngjitëm në shdo mal. Do kaloj shdo për rua. Do ndjek shdo ylber. Mirë. Pritë së mbarova. Deri sa të... A mund t'ikim t'lutëm? Ku vajti furqa e dhëmbë? Gëzuar. Parker i ka kaluar në përëndim. Gjyqtarët thanë që s'ndaloj të furnizoj. Nise me pra. Jo dha një syartës ka një rrugë më të shkurtër. Ai është honi djallit. Nuk kalojmë dot përmes ti. Dëgjoj, Bonnie.
Duhet të arrosh atë që ndodhi vjet mirë. Nëse shkojmë bashkë do t'ja dalim ban. S'mundem, Kevin. Ti mundesh, Bonnie. Duhet pa tjetër. Unë dëjnëta në agjensinë e udhëtimeve 10 vjetë se s'doja të rezikoja. Mirë. Do përpisha. U habitat? Unë nuk e kam iden për çfarë po fletë. O, vërtet. Mbase duhet të flasim për sëri në nomë. Duhet ta përfundoj garën. Që nga bërtrimi vogli, babi. Up, ja fityran. Falo, agento, timesh. Pse nuk vdes kur? Do ta dish? Sepse unë jam një Manly. Po, ka pasur qaste, jam i sigur që ti e di kur i zgjasje këmët më shumë si organi. Ama me gjithatë mes shumë dyshimesh. A e rita që vetëm unë të fitoj. Po tashma unë jam më i forti. Aji është një vdekur tani. Kremente je, frape. Bëj dy më mirë. Po, me copa limoni. Qëto dyja. Do thash që do të ndodhte kjo. A janë mirë qënd? Po, lidha po shkëpeme. Po të nda. Është atje e mundoma. O idiot, të ngrinë fare të jeshtë. Jo, s'ma merë mëndja. Ma e plopatën. Ropsh. Eja. Nëse ti do të më kishe thënë para dy javësh, se së shpeti do t'isha në mes të një stuhije të bore, i shtërirë në kratë një grua e të bukur, do thoja... Qepe gojem! Po, se ndoshta... Hiq mu qafe! Kevin... Jam e lodhur... Kam ftohët... Edhe kam uri... Eksituar... Qfar? Është e vërtet... Këtë drejt. Më është nga. Aprit pak. Come on over to my tent, 'cause I'm hanging like a witch, barking like a dog, clunking like a goose, leaping like a frog. My intentions are well meant, so come on over to my tent. Ed mendoj që gjyshi u kacafit me Ariun. Që është kjo? Ti duhet ta dish. Jo, prit. O, zot i madh. Është harta e gjyshit tim. Së është e se kishë vënd pranë zemrës, do ta ketë qepur tek palë të e. Prit, unë e di këtë vënd. Është mali uqërve, është pak më njëgë. A ti duhet jetë dhe Floriri pa tjetër. E gjeta! O, zot i mar! Shteron,
O, zot i man. Hape ti. Vërtet? Unë kam një ide më të mirë. Se më sta hapë unë më mirë. O, zot i madh, duhet jenë 2 milion. Jepi, Carter. Duhet të marim edhe të me vete. Mos do të bëj varim të kuje, ha? Më falë, Thornton. Unika, duhet të fitoj garën. Lëviz, grua. Të gënjen mëndja më duket. Lëviz, të ashti. Hajde, por mos më hik mua ashtu me fra. Hajde, du, vërtet. Po ban të pa bore? Si ishte jo punë e varosjes? Më lër atëherë të ta sqaroj. Hapëra qelbës. Ecë këtu, drejgjën, jam në halë të madhë. Të lumë, djallë. Ecë. Hajde, të lumë. Të lumë, djallë. Të lumë, djallë. Rëmo, tani. Rëmo! E, qelbës, do me ndohesh më gjatë. Sa e bukur kjo. Bukur. Tani mbaj vesh. Ti lorë më ndryshe, ti kafshova koqet. Qëtë plas ty, ty të kanë tredhur njerë. Të lumë, djallë. Të lumë, djallë. Të lumë, djallë. Të tani këtej. Moski me rak, Boni! Po vitë të marë! Po vitë të marë! Po vitë të marë! Po vitë të marë! Mbaj vesh diçka, Thornton! Po i prek e qovë dhe një fije floku! Do të të shtep në dru! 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 Rrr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 
Nga qasti në qast presim të shfaqet fituesi i vitit. Do të më qëllosh? Nëse do të më detyrosh, ka bëj. Në
mendon se ta mban të më qëllosh këtë herë? Lidhja midis armëve dhe qenit mashkull është një aspekt i prapambetur i gjithë kulturës sonë. Oh. S'ma mori mundja. Fa thuan. Faleminderit. Nuk e di pse më përzihen. Mos kalo pran banjës, mund të shkarkoj ujin. Des aty, ule kokën para se të hysh. E boja dole, Kevin. E fitove garën. Edhe i bëre qefin gjyshit tënd, u tregove se e një mendli. E po. S'do t'ja kisha dal dot pa ty. Faleminderit. Autobusi për Anchorage niset pas pak minutash. Anchorage? Prit, s'mund të kthesh në Anchorage? Përse? Po ja, duhet më ndihmosh të ngrem shtëpinë tonë të re. Çfar? Ti e di tani, të ngrem kasollën e gjyshit. Po mendoj për 5 6 dhoma, në rast se në rast se shtohemi. Çfar po më thua kështu? Po flas për martesën, Boni. Po flas që të jetojmë gjithë një bashkë. Po flas për net të gjata të ftohta para oxhakut me fëmijët që flenë sipër. Po flas shumë, duket. Fare pak. Po sikur ti bëjmë gjërat një nga një. Një e nga një. D'akord. Mirë, gati. Në rregull, më zgjeshni. Mirë, tani bëjmë një bashkë. Mirë, a jeni gati? Hej, bukuroshe. Është ftoht. S'është ftoht, është ngrohtë. Jo mua, është ftoht. S'është ftoht. Mirë, pra s'është ftoht. Mirë, është ftoht, shko merr batanien. Sigurisht. Nxito. Mirë, Menli. Crawl on my belly through the wind and rain. Now I'm strong enough.
Now I'm strong enough. Now I'm strong.